Pse shkuam të mbledhjet online? Shkuam të mbledhjet online sepse më së pari ne i bëm një lëshim opozitës, sa i takon numrit të antarve që përbën një komision parlamentar. Janë 8 komisione parlamentare dhe si pas regulore së kuvendit, përbërja këtyre komisione parlamentare duhet të jetë në po ato raporte që është dhe përbërja e parlamentit. Dhe opozita, ose Partia Demokratike, ka vetëm 50 mandate, ndërkohë që ne kemi 76 mandate si Parti Socialiste. Kështu që po të bësh një veprim të thjeshtë, një llogaritë të thjeshtë, matematikore, komisioni parlamentare nuk do duhet të ishim më shumë se 17 vetë. Ndërkohë që komisioni kanë bërë me 27 vetë, për shembull komisioni i ligjeve është bërë me 27 antar. Besoj që dhe nga eksperienca e punës, tani më është e ditur që ambientet ku ne operojmë, e kanë fjalën për komisionet janë jashtëzakonisht të vogla, ato nuk sigurojnë distanca dhe për më tepër nuk sigurojnë distancë për 27 vet. E kuptoj këtë. Ram dakord me këtë gjë, pra edhe pse nuk ju takonte që të kishin këtë lloj shumice, ne bëm një lëshim në këtë mes. Po, e dyta, u kuptuan që gjatë të kohës do të plotësoj çdo kërkesë që ka opozita. Po patjetër, po patjetër. Po jo para dëgjonit. Po para ndesh me ligjet dhe rregullat, sepse jemi të gjithë të barabartë, pavarësisht se jemi deputet. Nuk mundemi të kërkojmë të tjerëve të respektojnë distancat, të respektojnë mbajtjen në masave, vaksinimin dhe të gjitha, dhe në ndërkohë, kur vjen puna tek deputetët, ne të jemi të mos bëjmë të njëjtën gjë, dhe të jemi kaq edhe shpërfillës në situatë. Pra ne bëm këtë lëshim, bëm këtë lëshim, dhe ndërkohë kujtoj që vendimet që merr konferenca e kryetarëve, çdo lloj vendimi nuk janë vendime që janë të pandryshueshme, sepse konferenca e kryetarëve është një nga organet drejtuese të kuvendit që mblidhet sa herë është e voja dhe ka një kërkesë, pra nuk është kaq e vështirë që të mblidhet konferenca. Dhe ne aty e thamë, ras pas rasti, duke mbajtur në parasysh edhe vendimet e komitetit të ekspertëve, ne do të mundemi të operojmë sipas rastit. Kështu që unë besoj që situata u bë më shumë dramatike se ç'duhet, sepse mundësia është edhe sot që për mbledhje të rëndësishme të shfrytëzohen dy salla që ka Kuvendi i Shqipërisë, që janë të mëdha dhe tek të cilat mund zhvillohet mbledhja fizike.